Përshëndetje miq, përshëndetje miq, përshëndetje miq. Po e thom tri herë sepse lajm i mirë. Ganja po dojka me votu në parlament çka të qet Albin Kurti. Nëse i fiton po thot 42. Po shkojmë të dëgjojmë. Ti fiton 42% qysh i ka fitu, unë s'kam nevojë me prit ma gjatë. Momentin që të qet kandidaturën për qeveri, unë kam me çu dorën. Ky popull pe don qashtu. Albin Kurti fit... A dëgjut miq, si ti fiton tha 42%, se herën e parë tha, çka të qet tha unë kam me çu dorën. E Gane bravo të koftë. Pasha Zoti, ke nis me mbledh men? Respekt për ty. Ke nis me mbledh men. Nuk e di çka bo kështu, po mirë është. Ma mirë vonë se hiç. Po je, je tregu edhe shumë e zgjuar. Sepse sepse ke pa çka po sillet, qysh po sillet. Kështu që respekt. Miq, ky ke lajm i mirë. Besoj unë. Për mu po, po besoj që edhe për juve po. Kështu që Albin Kurti, Albin Baba s'ka me pas problem më për, për kurgjë hiç. Sepse nuk u duft me pas problem. Sepse Albin Kurti nuk qet vendime të këqija. Nuk qet vendime për hajni, nuk qet vendime për me nda Kosovën. Nuk qet vendime për me dëmtu Kosovën, vëlla, me shit Kosovën. Kështu që miq, ky e meriton. Jo katra, pa një më ka 12 tjera. Domethonë, i kanë metë edhe këto katra plus 8, 12. E gëzofsh Albin Baba, je ma i forti. Miq, ju dua shumë, me të vërtet, me zemër. Edhe lutje për juve, subscribe që i lupten, sepse kam nevojë për subscribe në YouTube. Dan underline Gelli. Ju dua shumë. Respekt.